Përshëndetje të nderuar teleshikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 në televizionin publik të Kosovës. Filloj me njëherë me ngjarjet e ditës. Në sallën 1 tetori vazhdon vaksinimi i të moshuarve. Aty po vaksinohen vetëm të kontaktuarit nga Ministria e Shëndetësisë. Por dhe gjatë së shtunës pati persona të cilët nuk arritën të vaksinohen, me që nuk e kishin ditur se duhet të aplikojnë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë 2 ditëve të fundit në vend janë vaksinuar 7.742 qytetarë. Infektologu Ilir Tolaj paralajmëron se nëse nuk bëhet vaksinimi më shpejt i popullatës, është e mundur që vendit përballet me val të re të pandemisë deri në fund të vitit. Sipas tij, në Kosovë një numër jashtëzakonisht i madh i qytetarëve e kanë kaluar COVID-19, prandaj edhe situata ka qenë më e menaxhueshme në krahasim me vendet e tjera të rajonit. Në qoftë se do të kishim patur sukses që po mendoj deri në muajin e verës të vaksinonin rreth 500.000 njerëz, në mënyrë komplete, atër mendoj që pjesa tjetër e vitit do të ishte plotësisht e lirë, gjithsesi do të ishte vetëm me raste sporadike të COVID-19, duke mos paraqitur më problem të shëndetit publik. Në qoftë se vaksinimi nuk bëhet me një shpejtësi dhe me një përmas të tillë, atër është e mundur që të kemi sërish një balafaqim me COVID-19 dhe me pandeminë deri në fund të vitit. Bashkimi Evropian po i pret propozimet e Kosovës për të themeluar Asociacionin e Komunave Serbe. Nga Kryeqendra Evropiane thonë se implementimin e marrëveshjes së 2013-s, Kosova e ka detyrim ndërkombëtar. Ndërkohë zgjedhjen për themelimin e asociacionit, qeveria e Kosovës thotë se do ta ketë në kushtetutë dhe në akt gjykimin e gjykatës kushtetuese, derisa theksohet se nuk do të ketë asociacion një etnik të komunave. Javën e ardhshme me 19 maj, në gjykatën speciale do të mbahet konferenca për ecurinë e çështjes në rastin e ish krerëve të UÇK-s, të cilët po mbahen në paraburgim në Hag që më shumë se gjysmë viti. Në kalendarin e dhomave të specializuara thuhet se konferenca do të mbahet në orën 11. Thaçi, Veseli, Krasniqi dhe Selimi po akuzon se si drejtues të UÇK-s kishin kryer krime kundër njerëzimit gjatë luftës së fundit në Kosovë. Për këto akuza ata po mbahen në paraburgim nga koha kur edhe janë arrestuar në Kosovë. Javë më parë, gjykata e apelit refuzoi lirimin me kusht për krerët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Në mesin e arsyetimeve ishin edhe dyshimet në kapacitetet profesionale të policisë Kosovës, sidomos në monitorimin e komunikimeve private nëpërmjet telefonit apo formave të tjera elektronike. Por ekspertët thonë se Kosova edhe në aspektin ligjor edhe atë teknik ka kapacitet për të monitoruar e përgjuar komunikimet e tilla me leje të prokurorisë e gjykatës. Ish drejtor të policisë Kosovës e profesor thonë se policia ka aftësi të zbatoj çfarëdo vendimi të speciales, pasi ka kapacitete operative e profesionale. Kronika sjell detajet. E asistuan gjykatën speciale në arrestimet e saj në Kosovë, por edhe në bastisë i operacione të tjera. Madje së fundmi, policia e Kosovës ishte pjesë e planit operativ për mbikëqyrjen e vizitës së Kadri Veselit në Kosovë. Por pavarësisht kësaj, gjykata e apelit në speciale, me vendimin që krerët e UÇK-s të mos lirohen nga paraburgimi, ka shprehur dilema në kapacitetet profesionale të policisë së Kosovës. Gjyqtarët kanë shprehur dyshime se policia nuk ka aftësi për të monitoruar komunikimet private të të akuzuarve nëse ata lirohen në arrest shtëpiak. Me këtë qëndrim të speciales, nuk po pajtohen ekspertët në Kosovë. Mentor Hoxha nga Komuniteti për Siguri Kibernetike e Privatësi thotë se Kosova ka mundësi të kontrolloj komunikimet private nëse kërkohet një gjë e tillë. Institucionet, legislacionet përkohëse kanë instrumentet e nevojshme, legislacioni i duhur për të kryer një përgjim të leqëm. Ekziston sfida reale sa i përket përgjimit të komunikimeve elektronike, një sfide cila relativisht lehtë mund të zgjidhej nëse do të ndërprehej qasje në internet apo të bëhi monitorimi i internetit. E ish drejtori policisë Kosovës Sheremet Ahmeti e vlerëson jo të drejt dyshimin e speciales në kapacitetet e policisë. Ne kemi qenë edhe konferencat e ndryshme në komptarë ku zyrtarë tonë e kanë dhënë ekspertizën para shumë kolegëve ndërkombëtarë në fushën e monitorimit dhe përgjimeve dhe veprimeve të tilla.
është në vërejt që është pa nevojshëm të pasë në pasë dilema, sepse policia Kosovës është profesionale. Profesori kriminalistikës Fitim Shishani thot se argumenti speciales është paradoksal. Së cilë institucion, qoftë nga jashtë Kosovës ose nga brenda, kur ka dëshirë ta din kapacitetin e plot të policisë Kosovës, është mirë të drejtohet me një letër organeve ose institucione kompetente, në këtë rast policisë Kosovës dhe ministrisë mbrojtjes së ambrellë dhe policisë. Dilemat e speciales erdhën pas një letre që drejtori policisë Samedin Mehmeti ja kishte drejtuar ish-ministrit të drejtësisë Selim Selimi. Në atë letër, Mehmeti kishte konfirmuar se policia e Kosovës është e gatshme të përmbush të gjitha obligimet ligjore dhe ka kapacitet për të zbatuar vendimet e gjykatës speciale, letër të cilën ish-ministri Selimi e kishte përcjellur për në Hagë. E nga policia e Kosovës kanë thënë për RTK-n se nuk kanë asgjë çfarë të shtojnë letrës që drejtori i policisë ja kishte dërguar ish-ministrit të drejtësisë muaj më parë. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti ka bërë të ditur se qeveria e Kosovës do të përgatis padi kundër Serbisë për gjenocid. Në këtë proces, Kurti mund të llogarisë edhe në ndihmën e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Antari kryesisë LDK-s, Shkëmb Manaj, ka deklaruar se partia e tij e mbështet fuqishëm padin për gjenocid ndaj Serbisë, por LDK e ka kritikuar qeverinë se nuk ka plan për integrimin e veriutve se i mungon strategjia për rend dhe ligj. E se Kosova ka dhënat mjaftueshme për të dëshmuar krimet e Serbisë gjatë luftës, e thot edhe drejtori i Institutit të Mjekësisë Ligjore të Kosovës, Arsim Gërgjaliu. Ai shton se grumbullimi i fakteve kërkon kosto dhe se shteti duhet të ndezë alarmin e të ndihmojë në mbledhjen e dëshmive. Ju e dini që për të dëshmu diçka nevojitet kamera, fotografi, të shumta. Këto kanë një kosto, do thotë nuk kemi pas mbështetje në këtë aspekt. Për ti, kur e merë për shambull atë esatin i cili kanë bledhë në mënyrë vetanake me mija orë incizimet atila, atë normalisht që shtetit duhet të ndez një alarm dhe ti mbledhë të dëshmi, sepse edhe shoqatat, asociacionet e familjarve kanë dëshmi të shumëta. Kështu që ato duhet të grumbullon me një vend. Dhe ne dim edhe fatin e robove të cilat kanë qenë bi 16 vite në tendë, në mënyrë vetanake me stafin tim i kemi rujtë, dhe të këto rafte e në merune me drasa me një vullnet të njerëzit për t'i ruajtur, dhe sa kryqë kush në ndërkontor edhe dhe i pastroj dhe i paketoj në mënyrë personale dhe të njëta tash janë në vend të sigur. Dhe të thjesht, memoria kolektive nuk guxon të humbet asesi. Unë nuk ka pas një ftesë të tillë, saj përket çështjes së të zhdukurve, jam nga dita e parë, dhe thot, unë se cila qeveri që ka qenë, në këtë aspekt profesional, unë kam dhënë kontributin tim dhe të vazhdoj të jap kontributin tim. Sot bën 22 vjet nga zhdukja e veprimtarit të mirënjohur të lëvizjes kombëtare, profesor Ukshin Hoti. Më 16 maj të vitit 1999, pas lirimit dhe daljes nga qelia e burgut të Dubravës, profesor Hoti zhduket nga policia serbe pa lënë gjurmë. Prej asaj kohe, deri tani veprimtari i madh i çështjes kombëtare shqiptare, shkrimtari e publicisti Ukshin Hoti, konsiderohet i zhdukur. Me këtë rast, kanë reaguar përfaqësues institucional e partijak. Kryetari i PDK-s Enver Hoxha i ka thënë se mos zbardhja e fatit të Ukshin Hotit vazhdon të mbetet plaga e hapur e lirisë. Ndërsa kreu AK-s Ramush Radinaj ka thënë se asnjëherë nuk duhet të ndalemi së kërkuari drejtësi për të gjitha krimet që pushtuesi sërbi kreu në vendin tonë. Komuna e Malisheves ka themeluar shoqërinë e parë kulturore artistike Oda e Kievës. Kësaj komune i ka munguar një gjë e tillë në prezantimin e vlerave dhe traditave të zonës. Me iniciativën e profesorit të muzikës Hasan Toplana, komuna e Malisheves nga sot ka shoqërinë kulturore artistike të këngëve dhe valeve Oda e Kievës. Që nga viti 2005, kjo komuni ka prezantuar vlerat kulturore të Trevës vetëm në përmjet një grupi të vallëzimit. Nësia ishte ju një bashkëpunëtorë dhe të mi, Zotit Habib Zugaj, Sendisk edhe Rapsodit Rahman Pagarusha, i cilim kanë përkra, edhe Ministria Kulturës. Themelimin të këti asetit të rëndësishën të kulturës janë gëzuar edhe Rapsodit e kësaj zone. Gjithmonë Treva e Lapushës, pikrisht komuna Malisheves me Rathin, ka pas rapsod të mëdhaj si Qishin Saleja dhe Feles Krasniqi, Sef Mleqani Dbit, e kështu me radhë, kështu që për neve si rapsod që jemi pasarës të tyne,
jemi shumë krenar që kemi linë në këtë trev dhe jetojmë këtë trev. Për të mbajtur aktiv të shoqëri kulturore, do të angazhohet Drejtoria për Kulturin dhe Sport e Komunës së Malishevës. Jemi jashtëzakonisht kënaqur që po formohet kë ansambël i këngëve dhe i valëve, ku do të kompletohet me grupet e tjera, edhe do të plotësoj një boshllak që kemi pasur realisht në periudhën e kaluar në kulturë. A do të keni buxhet ta mbani këtë? Po shpresoj se do të gjenden forma dhe mënyra për ta mbështetur dhe për ta përkrohur këtë ansambël financiarisht. Në fillimet e saj, Shoqëria Kulturore Oda e Kievës ka 31 antar, e cila në repertoar do t'i qëndroj besnike këngëve dhe valeve të trevës së Malishevës. Të nderuar teleshikues, me këto informacione ndërkombëtare ne po e përmbyllim këtë edicion për t'u takuar sërish edhe me një edicion tjetër me informatat më të reja. Këtu në RTK, miru pafshim.